Një ditë pas sherrit të deputetit demokrat Gens Trazimiri me deputetët e majorancës Xhemal Qefalia dhe Armando Prenga në ambientet e kryesisë së kuvendit, opozita duket se do të mbajë qëndrim bojkotues në punimet e këtij të fundit. Në komisionet e zhvilluara gjatë kësaj të mërkure, deputetët demokrat kanë denoncuar ngjarjen. Sipas deputetit Bumçi, ky është sulmi më i rënd pas vrasjes së Azem Ajdarit. Ndërsa sipas deputetit demokrat Flamur Noka, akti i dieshëm tregon fundin e demokracisë. Nuk mundet Edi Rama me kartelin e drogës të mbyll gojën e opozitës. 44 kanë mbaruar, vullnetin e kanë të njëjtë për ngjalljen e Enver Hoxhën, por nuk mundet të mbyllin gojën e opozitës. Ne mbajmë përgjegjës Edi Ramën për gjithçka që ka ndodhur në sulmin fizik ndaj deputetit të opozitës. E dënojmë forcërisht të sulm banditesk rrugaqëror që mbas atentatit ndaj Azem Ajdarit është i dyti më i rëndë që ndodh brenda atij kuvendi. Ne nuk mund të qëndrojmë më në këtë seans. Faleminderit. Shpreh keqardhjen e thellë për opozitën. Nuk mund të pajtohemi me dhunën, ne nuk mund të pajtohemi me këtë lloj forme të zhvilluarit të këtij parlamenti dhe këtë lloj forme që qeveria të ushtroi presion deri fizik ndaj deputetëve, ndaj do t'ju lëmë të vazhdoni sepse nuk është për ne. Tjetër njëri ka për të folur për procedurë. Por vetë deputeti i majtë Xhemal Qefalia, i cili është përfshirë në konflikt, u shpreh publikisht i gatshëm për të dëshmuar në gjykat për fyerjet e hedhura ndaj tij. I bëj thirrje edhe një herë zotrisë i cili foli këtu për edhe ato që e ka dërguar këtu për të sjellë, mos bëhet pjesë e një loje politike të paqet. Nuk mund krijet dhe nuk mund ngrehet në vlerat reale për të bërë hero një person i cili ka folur në mungesë dhe është sqaruar gjithçka në mënyrë normale, pa përdorur absolutisht dhunë. Ka qenë forcat e gardës, të cilët kanë ndërhyrë dhe kanë evituar problemin e ngritjes së zërit në parlament. Unë jam gati për të dëshmuar, pse jo, kudo që të kërkohet, madje do kërkoj dhe nga ana ime për ta denoncuar përfyrje që ka bërë zotëria në fjalë. Ka mundësi që mund të bëjë një grup parlamentar që të firmosim, të ta çojmë, ta vizitojmë, se mundet që sa mirë mendresh. Trazimiri, dashur Paulin, nuk ka probleme vetëm me deputetët, ka probleme edhe me ambasadorin amerikan. Komisionet kanë zhvilluar punimet më pas pa praninë e opozitës.